Ti s'kum vetë ndër ne kanë vetë. Shtire ki. O e lirion. Ha? A ki mutra se vla. Dhe që adrë ne kanë vetë. Ti më dofë. Ti më kam atë mdaj. Mutra s'ki. E jo s'ka më në veç me atë e mësra. Të dhe të jam të martu. I madhe i ka 3 fëmi. I dyti i ka 2. Dyti jam. I madhe i ka 2 qika dhe një djarë. Vavja e madhe është martu shumë i ri. Tash, unë jam bo hallë, nuk e di sa vjetë i kom pas. A i kom pas. 6 maj, jo është një 6 maj, jo është. 18 vjetë, nështë ta ku jam bo hallë, po thamë. Që ka po do këtë e reja? A? Që po të do këtë e reja? Dhe e me 8 vjetë u bëdoj. Po dhe, unë 8 vjetë mërë me ti kom, për shambull. E ti po do këtë 18. Da, është ashtë diska, a më prasë të prapë mirë. O, dre, sa vjetë jam bo? Sa vjetë jam bo hollë? Ja, 3-2 jenë. O, dre. Sa vjetë jam bo hollë? Ha? Sa vjetë jam bo hollë, se i the? Hollë? Hollë e bo, kër i ke posë? Një bë qartë. Olli, i e bo në shkup mesme. I ke bo, kur i ke pos 3-14 vjetë. 12 vjetë, 13. Unë e 8 mëjtë. Êtë kje të thunë 8 mëjtë. Zdi pëse me në va ma vona, më jo, ma... Ja, paske, se vjetë i ka vlavi? Unë pa vjenë, po... A që të në të vjetë? E ri kopa? E ri është, po bo shumë e ri kopa. Shumë koka, shumë i ri. Po dhe, sa vjetë u baj, bëllë, e ka pas, sa vjetë të uana i kosë të ashti 13 vjetë. E ti sa e ki, 28? 28. Me 15. Me 15. A shë... Me 15, Adri. 15, ti bjën. E me thonë, me 18-19. Ka... Dhe që ata janë shumë... Nuk u një kohë atëherë. Shumë tri, janë do bashkë, janë do bashkë. Në ta jam kërë konë shkullë fillore, për shkullës fillore të në kalu bashkë. Mu i me thonë që akun klasë 9 të këna ta janë, klasë 9. Në me shta i ka postën. 4. Bravo. 4-2. Ti që të hejë të jam bashkë, dhe logarit e... Nuk për di sigur, këna ta jenë, a i ka pos... Se këtu po harraj, që se jashtë po harraj. Nuk e di, a i ka pos... 18 vjetë të bënë. Nuk e të rëmë. Po ko një kotë të ndryshë.